kalzan shën. Sante. Ti po shan shok, po të ndoshok do të ngocëm un kurse në unapetë. Okej, në rregull. Ngocëm sa do. Po anë të hajde se bëkan shëmë po. Ngocëm kurse në unapetë. Tash shë. E po çosh po e mosh në vet. Ti a? Ti mo mo i dhomë për krevet. Po sa me ta ngon. Ku me ta ngon? Dy kreveta i pote. Dy kreveta, veç mu kap me mudika, veç mu kap me mudika ti te u i dhomë. Çe? Çfarë shoku je ti? Unë se baj këto. Unë nuk e baj. Unë shoshin tamë nuk e japi për kërkon. Sa struin aty jashtë? Nuk e japi shoshin tamë për kërkon. Ti. Kush da? Kur? Kur da? Erdhi person i ri ti, a shoqe, a misi. O me të kanë se kom bëhesh me. Po pa lidhje, po pse po çon? Po çon me çikën ku më intereson mu për çikën vëllai. Jo, po jo, vetëm interesoj thotë. Ai ka kupton. Si se di pse prago. Unë e pron ku më ragu. Promë ku bëhesh atë gjest. Edhe sot me kafe në kishë. Kishë për kupton që. Kupton unë që ka shoshin jam, mos kam çepë mocil për kush vëllai. Kush ka prekash? At kompon. A po, kështu po. E çaq pra. Ani okay. E çaq. Çka ç'më thon? Se ti edhe ti ke thon çto asone. Po. E nëse don ti që se lufte vazhdo. Nuk tut na heqën. As nuk mandin. A ke më thonë sen? Jo, s'kam çka më thonë unë. E unë kam më thonë? Po. Ç'a pse më thonë sen te kur e bën një sa bëra gjora? A kiçja më nit ç'është kiçja fsham. Apo kiçja fënë me të kërku falet. A, shumë knaqë, është e po më falë, pra. Se baj mo dhe mërinë atë rako mos. Se baj mo dhe... Se po të zhë, shumë e të ralu.